Ndërkohë, shefi i zyrës së Bashkimit Evropian për Kosovën, Thomas Zinjog, ka reaguar lidhur me sulmin në Bajnës të komunës së Zveçanit, ku vra një polic e u plagos një tjetër diplomati çek, i cili ka shpërndar reagimin e shefit të diplomacisë së BE-s, Josep Borrell, e ka quajtur sulmin të tmerrshëm duke shtuar se ai është organizuar nga një bandë armatosur kundër zyrtarëve policor të Kosovës. Lexoni deklaratën Borrell për sulmin e tmerrshëm nga një bandë armatosur kundër policëve të Kosovës dhe Bajnskës në veri të saj. Ngushëllimet e mia të përzemërta familjes, kolegëve dhe të dashurve të zyrtarit të policisë që humbi jetën në krye të detyrës ka përfunduar statusin e tij pikërisht shefi zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë.